But Mirë vind, rrofsh edhe një për kohën. Unë jam shumë entuziast dhe i kënaqur që kemi mundësi të flasim. Është faktikisht e çuditshme sepse patëm mundësi që të takoheshim fizikisht, por unë me thënë drejtë nuk më shkoj mendja fare që ti mund të ishe shqiptar dhe nuk asë nuk tentova që të të pyesje. Pavarësisht se e di që në Quincy, Massachusetts, jetojnë shumë shqiptar. Vërtet. Por më vonë e mora vesh nga burimet e tjera dhe patë mundësi të edhe diskutoni me shumë era. Po që unë do vi prapë në Quincy, kështu që atëre të bëmi trajnim për së mbari. Që të takojemi fizikisht me situatën që po ndodh. Po. Edhe të bëmi një trajnim tamam, domethënë. E vërtet. Faleminderit edhe për ftesën. Të uroj suksese në iniciativën. Fitnessi do jetë patjetër një podcast i suksesshëm dhe uroj sa më shumë ndjekës të ndjekin profesionistët shqiptarët të cilët nuk mungojnë. Jo vetëm në Amerikë, jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, po kuda. Rofsh, e vlerësoj shumë, faleminderit. Ne do me thënë, unë dhe vla imi jemi shumë të apasionuar me fitet, si pavarësisht se kemi profesionet të tjera, për ty fitet si është dhe profesion. Apo jo? Gjithmonë, për çdo njeri kjo njës nga pasion. Kjo është pasioni. Dhe ideale do jetë, në qoftë se njeri ju do të aktheje pasionin në punë, do jetë çdo ditë i lumtur dhe i kënaqur për punën që bën. Dhe do njëri edhe kur përfitimet janë pak më të vogla. Po. Por që pikërisht edhe ne kemi kryesore pasionin, por e kemi çuar në një nivel pak ndryshe sepse ne si thosh jetojmë dhe punojmë në Danimark. Por kemi marrë një kohë nga jeta jonë që kemi shkuar në Shqipëri dhe kemi marrë me palestrat. Unë për shembull kam qenë në 2017, kam marrëzuar rreth 10 muaj që kam qenë atje që kemi hapë palestrën e parë. Dërsa vllajim ka shpenzuar gjithë 2019 për të hapë të dytën. Dhe ndjekim si thosh në distancë, po dhoftojmë shpesh herë. Edhe ai pasion pastaj është shtuar edhe me këtë fitnessip si një mënyrë që të komunikojmë me klientët, sepse duke qenë se jemi larg, por duke qenë që edhe mendojmë që ka nevojë për një lloj edukimi tek klientët, por edhe tek njerëzit në përgjithësi si për të rritë kulturën e fitness, ashtu edhe për të kuptuar më shumë rreth trajnimit funksional dhe benefitet që ka në shëndet e të tjerë. Për kjo që po thua ti, vërtet, dhe në base tani neve fillojmë dhe bisedën tonë, sepse edukimi nuk mbaron asnjëherë. Çdo ditë është një edukim. Në qoftë se në një ditë neve do të humbim një studim të kryer mbi fitnessin, neve do të japim rekomandime shumë të gabuara mbi, jo mbi klientin, po dhe në komunikimin midis trajnerëve. Në atë moment kur neve fillojmë dhe ndajmë ato ide se si duhet të procedojmë për teknikat e caktuara ose për zhvillimet e caktuara. Fiks, edhe do të thënë ideja jonë është që ne në fitnessip të flasim bazuar në shkencë edhe në studime. Sepse në fund fundit fitnessi është i bazuar në shumë gjëra shkencore, nuk është thjesht një, se në Shqipëri ekziston pak dhe kjo ideja që persona, individ caktuar, do të thënë thjesht ndjekin YouTube ose diçka dhe kujtojnë se nga ajo merret të gjithë informacioni. Faktikisht ka shkencë mbrapa, jo vetëm trajnimi, anatomia, fiziologjia, nutricioni, po edhe mënyra se si programohet një program, mënyra se si ndiqet rënja në peshë e kështu me radhë. Kështu që ne fitnessip duhet ta përdorim edhe për këtë, domethënë. Po. Dhe prandaj dua që të flas dhe me ty sepse e di që Patjetër. Domethënë përveç pasionit ke edhe shkencën nga mbrapa. Pa tjetër, unë do të ndjek pyetjet tuaja dhe do t'jap përgjigje në bazë të tyre. Në fillim, dua që të pyes rreth certifikimeve që ke, përmendëm pak edhe pasionin tënd për fitnessin, po dua ndoshta të më thuash pak historinë tënde që fillon që në Shqipëri dhe pastaj në Amerikë, edhe pa tjetër. Vetëm shkurtimisht të më prekësh eksperiencën që ke pas në Shqipëri dhe pastaj mbase do kalojmë te eksperienca që ke në Amerikë. Në fillimet e tua, po pastaj do fokusohemi te Orange Theory në fund. Patjetër. Në Shqipëri, unë jam i diplomuar në inxhinieri agroshqimore.
Okay. Ashtu si që nisë në bisedën tjesht pasioni, për të pasur një palë gira, ose po t'ju kujtojnë ato rotat e trenit, të cilat I përdorim okay. si shtanga, ka nisur që atje. Jam zhvendosur në Amerikë vitit 2013 me idenë jo për të qënduar, po për të kthyer në Shqipëri. Këtu pata mundësinë të punoja në një palestër me cila aty kryenja dhe stërvitjen time. Fillova aty duke në pjesën e shqitjeve, jo në pjesën e trajnimit, sepse nuk isha I certifikuar. Këtu kuptova se që t'isha një trajner, duhet t'isha dhe I certifikuar. Në të njëjtën kohë, fillova dhe studimet. Certifikimin e parë e kam marrë në 2015 nga organizata ndërkombëtare e sportit dhe e shkencës për trajner personal. Këtu vazhdova specializimet e tjera. Vazhdova me mënyrën e të ushqyrit për fitness, backgroundi që kisha nga shkolla e lartë më ndihmonte për këtë specializim. Më pas u certifikova për ushqime korrektuese. Vazhdova më tej si trainer bodybuilding I certifikuar. Tjetra ishte trajnimi në grup. Kjo lidhesh edhe me punën time. Dhe në fund kam marrë trajnimi për forcë dhe kondicion dhe sot mbaj titullin e Master Trainers ose mjeshtër nga organizata ndërkombëtare e sportit dhe e shkencës. Aktualisht po studioj për trajner ose për coach që është një nivel më I lartë I trajnimit për atletë dhe këtë certifikim po e kryej në organizata kombëtare e forcës dhe kondicionit për trajneri certifikuar sporti dhe kondicioni, forcët dhe kondicioni, po për atlet. Okej, okay. Kjo më falë, këto organizatat që përmëndi janë amerikane apo janë ndërkombëtare? Këto janë organizatat të cilat certifikojnë në trajner. Okay. Organizatat që certifikojnë në trajner janë shumë, por jo të gjitha këto organizata kanë influencën në industrinë e fitnessit. Industria e fitnessit nuk është një industri e cila ka marrë për masa dhe një veprimtari ligjore. Mm-hmm. Me këtë dua të them që në qoftë se ti mundes që je I certifikuar nga një organizatë, ju mund të punoni kudo, por a do të jenë punëdhënësit tuaj, do të pranojnë? Pa. Atë certifikim që juve keni. Kështu që edhe për trajnerët të cilët duan që të certifikojnë, duhet ta zgjidhin mirë organizatën në të cilën certifikojnë. Shikoj shpesh. Mund ta përmendësh këtë organizatën se më duket se kam dëgjuar, po si e ka atë shkurtimin? ISA ose ISA, ISSA, International Sport and Science Association. Mm. Kjo është e mirë, unë e mora sepse ideja time ishte që të lëvizja në Shqipëri të cilën e bëra dhe aty të apnja në palestër në vendlindjen time në Korçë. Në Korçë, okay. Në Korçë. Aty desha do me thënë aty aktivitet që kërën në tira, anë desha ta kërëja në Korçë. Vështirësia për të apur palestrën që ndronte në elementet e thjeshtë të biznesit, duke u futur që në kostot fillestare uja ose temperatura optimale për të mbajtur një gjim, duke menduar që Korçë është një vend I ftohtë, kostot e ngrojes të një ambienti të përshtatshëm do të ishim shumë më të larta se sa shuma që mund t'i kërkojë në mënyrë të arsyeshme një klient. Këto ishin disa nga elementet të cilët më bënë që të kthehem përsëri këtu. Të flasim pak se shumë e rëndësishme që t'i bëjmë të kuptojnë dëgjuesit në Shqipëri që si funksionon kjo certifikimi, se është një nga pikat shumë të rëndësishme. Sepse nuk e di si është situata në Korçë, po në Tiranë janë duke u hapë jashtëzakonisht shumë palestra. Pjesa më e madhe e tyre duhet të them janë palestra si thosh tradicionale që janë me vegle që quhet dhe ka nga një instruktor që rri aty dhe sillet vërdall dhe shef bën një gjë. Shumica e këtyre janë persona, do të thoja unë, të paqertifikuar ose janë persona që kanë bërë Universitetin e Sportit në Tiranë. Universiteti I Sportit në Tiranë është I vetmi institucion që certifikon për fitness,
di që ka dhe disa organizata kanë filluar tani të bëjnë disa certifikime, po me sa di, si shte dhe ti, sa të njohura janë ato në treg, këtë jam dyshues. Dhe duhet të them dhe krahasimin midis asaj që kam bërë në Danimark, unë kam bërë pak a shumë të një gjithë që ke bërë dhe ti, sepse unë jam si thosh inxhinier me profesion dhe kam full time job, punë me kod plot gjithkohon, por nga pasioni kam bërë këto kurset. Edhe këtë dua të të pyes dhe për këtë, se për shkak kurset që kam bërë unë, kam bërë personal trainer, anatomy and physiology, fitness trainer ose group training fitness, nutrition, kam bërë indoor cycling course, pastaj kam bërë dhe crossfit. Por këto kurse që kam bërë unë, po ti mbledh gjitha bashk, se cili kurs është 90 orësh, pra 2-3 muaj. Po ti mbledh gjitha këto bashk, i bie të jetë, po ti un diku tek gati një vit, si të thosh edukim. Po. Dhe përveç kohës zgjatjes së edukimit, ka edhe një kosto që njerëzit pra të paguash një instruktor që është i pa instruktuar, me një të instruktuar, ky instruktor i certifikuar paguhet më shumë për shkak se ka harxhuar, ka investuar. Njohuria. Njohuria paguhet. Është ngjashme dhe këto kurset që ke bërë ti në kohë zgjati, po dhe në kosto, domethënë. Absolutisht, një kurs prestigjios, një organizatë prestigjioze, normale që do të kërkojë më shumë pagesë që në shitjen e kursit kur ti e ble, materialet që ata ofrojnë, sepse ti paguan punën e specialistëve të cilët kanë punuar mbi librin që ti po studion, po nga ana tjetër, sa më serioze të jetë, sa më shumë specialiste të jenë pjesë e boardit të një organizate certifikuese, aq më të lehtë do të jetë punësimi. Nuk u ka të bëjë thjesht me punësimin një organizate e mirë certifikuese. Një organizate e mirë certifikuese ka të bëjë me njohurinë e trajnerit, dhe në qoftë se ky trajner do vetë punësohet, në qoftë se ky trajner do të krijojë vetë ambientin, dhe aty do të japë kurse private për klientët të ndryshëm. Njohuria është bazë, dhe çdo kurs, pavarësisht se nga fillon, do të fillojë gjithmonë nga anatomia, nga biologjia, do fillojë nga qeliza. Po, nga fiziologjia, pjesa e fiziologjisë. Kur neve arrim që kuptojmë si funksionon qeliza në trup, atëre do të kuptojmë edhe teknikën e ushtrimit të cilë do të japim një individi. Kur futen dëgjuesit për të certifikuar në një organizatë, për shembull, pse zgjodha unë organizatën ndërkombëtare, vetëm nga emri ndërkombëtare, del që kjo organizatë është e njohur në shumë vende. Nuk e di tani, por në momentin kur unë jam regjistruar, kjo organizatë njeheshte në mbi 90 vende të botës. Kjo bënte që edhe në Shqipëri, pavarësisht se nuk u kishte një kërkesë të caktuar për llojin e certifikimit, sido që të vinte, sepse sa vjen gjërat zhvillohen, sa më shumë koha kalon, gjërat bëhen më stabil. Kjo do më bënte mua që të isha i përgatitur. Kjo më bëri mua të isha i përgatitur dhe kur u ktheva përsëri në Amerikë, sepse s'pata mundësi të kryej një pasionin tim për të hapur një palestër në Shqipëri, më bëri që të kthesha këtu dhe ta kisha të lehtë të gjeja një punë. Për momentin unë paj pozicionin e kryet trajnerit në studion ku neve u takuam, që do të flasim më pas. Për eksperienca jote, domethënë në fitness është vetëm në Orange Theory apo ke punuar edhe në palestra që quhen traditional dhe gyms? Unë kam punuar edhe në palestra të cilat teknikën e trajnimit që ofrojnë e kanë në fare absurde. Domethënë kam bërë pjesë edhe në atë lloj industrie që mund të flasim më vonë dhe do ta lidhim me mentalitetin e klientit dhe me mënyrën e të trajnuarit. Ofroj kryej dhe kurse private personal training është ajo, domethënë që është sfida e vërtetë që të mëson. Dhe për trajnerët e rinj, unë do t'ju thesha vetëm një diçka. Ofroni kurse falas në fillim të karrierës tuaj. Do t'ju kushtojë. Një lloj siç keni paguar një shumë të madhe
parash për të certifikuar, filloni me kurse falas. Duke filluar me kurse falas, do të mësoni si të komunikoni me klientin dhe do të mësoni se si juve që nga një klient i cili problemet e tia personale, kjo do të ndërtoj të kjo profesionalizm. Ne në Elite Sporting Club e ofrojmë trajnim personal dhe në fillim, para gati 2 vite gjysë tretë në një që shka palestra, trajnimi personal nuk ekzistonte në një form të mirë strukturuar në palestra. Ne e solëm atë në bas të një, se ka një strukturë dhe mënyra si bëhet trajnim funksional. Pra, bëhet në bas të kozjatjes, eksperiencës në fitness që ka person në bas të këto injuries që ka kështu me radhë. Ne bëm një lloj pyetësori, një lloj mënyrë të përshkazuar që si shkojmë nga ose nëse vjen një person komplet i patrajnuar, si ta fillojmë gradually kështu me radhë. Këto kurse që ne po flasim, kurset prestigjioze do t'i ofrojnë trajnerëve komplet mënyrën e vlerësimit. Që nga mënyra se si klienti duhet të kryejë analizat deri për të zbuluar problemet individuale të gjithë secilit, për të arritur në planin anatomike, problemet anatomike ose përveç se problemeve neve duhet të dimë sistemet energjisë. Përveç sistemeve të energjisë neve duhet të dimë sistemin endokrin. Atë të hormoneve. Neve duhet të dimë sistemin neuromuskular, duke nisur që nga sistemi nervos dhe në sistemi i muskujve tonë. Neve duhet të dimë sistemin respirator. Në qoftë se trajneri do të dijë të gjitha mënyrat se si trupi funksionon, që këtu ai do të jetë i aftë në përmjet një vlerësimi se ku të synojë për klientin. Okej, do të kalojmë tani tek pak fakt faktikisht tek koncepti Orange Theory. Edhe dua që bisedën ta bëjmë bashkë bisedim në kuptimin që unë personalisht kam vizituar shumë herë Orange Theory. Edhe në vitin 2017 para se të hapej Elite Sporting Club ishi. Unë kam bërë një udhtim në Kaliforni ku kam vizituar shumë palestra me studio të Orange Theory, por e kam vizituar edhe përpara për të parë konceptin. Dhe koncepti më ka pëlqyer, është i ngjashëm me këtë Barry's Bootcamp, ka ngjashmëri me të. Këto të dyja do thoya që janë pak a shumë ngjashme. Në Amerikë ka një mori palestrash dhe chainesh të këtylla, po që këto të dyja si thosh kanë ngjashmëritë edhe diferencat e tyre, po në thelb kanë trajnimin funksional, varimin e ushtrimeve kështu me radhë. Dhe në Elite Sporting Club ne faktikisht kemi gjetur koncept. Domethënë kemi një sër klasës të ndryshme, të gjitha ato kanë trajnimin funksional dhe trajnimin cardio. Ajo që duhet të flasim bashkë është të më thuash ti të më shpjegosh domethënë konceptin e Orange Theory. Një, e dytë të më thuash që pse klientët e kanë qef këtë, sepse unë e di që Orange Theory është një chain, domethënë është një rrjet palestrash në Amerikë, nuk e di a janë përhapur, duket se janë përhapur edhe për te Amerikës, edhe në Europë. Ekzistojnë edhe në Azi, në Indi. Okej. Sot shënojnë rreth 1 milion abonente ose klientë dhe janë të përhapur në mbi në jo në të gjitha kontinentet, por në rreth 4 kontinente janë të përhapura si studio, po numri i studioveve sa vjen veritet shënojnë afërsisht mbi 1000. Tregon që është një koncept që funksionon, domethënë të ka shumë. Është një koncept që funksionon. Kështu që këtë duhet të fokusohemi pak te koncepti, tek pse klientët vinë aty dhe pëlqejnë atë, cili është qëllimi i tyre, pse vinë. Edhe pastaj do, siç e thash, ta bëjmë këtë pjesë në formë bashkëpunëse që të them dhe unë si funksionon në Elite Sporting Club dhe më shumë tek lloji klientit. Patjetër. Pse funksionon Orange Theory? Orange Theory ose më mirë të them teoria portokall.
Po, ka e përkthyer në Shqip. Teoria portal e përkthyer në Shqip. Siç u tha të në fillim, Ledian ka shumë koncepte në Amerikë. Berry's Boot Camps, këteja Orange Theory, tani po apen disa F-45, Force 45, të cilat janë do më të në një trajnim që zgjat vetëm 25 minuta. Okay. E të tjera. Të gjitha këto janë në klasat të cilat shkojnë në rreth një orë. Kjo një orë i bie do më të që është rreth 4% e ditës tonë. Një njeri 4% të ditës do më të në mund të shpenzojnë në një gjimë dhe ky është domethënë koncepti i parë që këto klasa ndjeke normale duke rritur intensitetin. Pse është orën teori e përshtatshme? Ashtu siç the juve në Elite Sporting Club keni krijuar një strukturë, të cilët i qëndroni asaj strukture dhe në bazë të asaj strukture juve besoni se do të zhvilloni klientin. Ajo është pjesa më e rëndësishme, ajo është themeli i biznesit, ajo është themeli ku juve do të ngrini komplet strukturën, komponentët e fitnessit tuaj. Pse funksionon Orange Theory? Funksionon sepse bazohet në tre pika baza. Funksionon sepse programi është i dizajnuar në mënyrë profesionale dhe besojnë se programi jep rezultate. Funksionon për elementin e dytë sepse bazohet në shkencë dhe teknologji, dhe elementi i tretë është trajneri. Trajneri është baza më e fortë e këtij trajnimi. Proporcion do të thuash që trajnohen të gjithë pjesët e trupit njëkohësisht apo jo? Kur themi në një apo fortë të kardio, në çka kuptim proporcion? Në atë dua të them, shiko, kombinimi, këtu kalojmë do me thënë se si shte strukturuar një program. Mm. Strukturimi programit ka të bëjë me forcën eksplozive, ose atë që quajet power, dhe me atë që quajet endurance. Rezistencë nuk u do ishte fjala e përshtatshme në qoftë të se flasin në mënyrë profesionale, por si të shkurtra intervalet. Qëndrueshmëri. Do të quajë endurance, do të quajë qëndrueshmëri. Qëndrueshmëri kur intervali kalon mbi 2 minuta dhe aty fillon trupi që të përdorë sistemin oksidativ, ose atë që quhet domethënë përdorimin e oksigjenit për të mbajtur intensitetin. Të gjitha këto tre elemente bashkë janë të kombinuara në dizajnimin e programit të trajnimit në atë formë që mos e lejojmë individin ose atletin, sepse tek ne vinë dhe atletët, trajnojnë ata që vrapojnë në maratona, ose vinë ushtarakë, ose policët të cilët duhet të kalojnë në norma. Neve nuk duhet t'i lejojmë këta njerëz që të kalojnë atë që quhet overtraining, ose mbi trajnimin, e cila do të kishte efekte në shëndetin e tyre. E gjithë kjo dizajnohet nga korporata, dhe neve kemi përveç një bordi që dizajnon ushtrimet dhe komplet strukturën e programit servitor, kemi dhe një bord mjekësor. Dhe është një fakt që në 100 programe të cilat dizenjohen për muaj, vetëm 30 aprovohen nga bordi mjekësor. Okej. Okay. Ata do të shikojnë çdo program e review. Çdo program ata e shikojnë në mënyrën që klienti të mos dëmtohet dhe klienti mos arrijë këtë që quhet overtraining. Hmm. Besoj se këtë bëni dhe juve në strukturën që keni krijuar në Elite. Ne normalisht nuk kemi mundësi të masa, skeli që jemi ne dhe që është Orange Theory nuk krahason, por që ai absolutisht nuk krahason, po strukturat përsëri mbeten. Këto janë bazat, këto janë tre pikat që përdorim që përdor Orange Theory përdorim dhe ne, që do të thotë programet, edhe një komponent tjetër që programet ndryshojnë çdo herë. Është e njëjta gjë si në Orange Theory, për çdo ditë ka një program ndryshë, nuk bëhet i njëjti program ditë për ditë. Nuk ulem trupin ta adoptohet. Ose si thosh ka komponente njëjt, po ndryshon diçka gjithkohon. Ajo që bëjmë ne domethënë është që si unë, si vllajim, kemi harxhuar zakonisht shumë kohë me instruktorët që të edukojmë dhe të çojmë një nivel që ata vetë mund të dizenjojnë programe të tilla, që përfshin gjithë trupin, që janë të balancuar në disa aspekte, si në aspektin e përdorimit të muskujve, të gjithë muskujve ose të muskujve antagonistë gjatë gjithë programit, të pjesës
koordinimit të cardios dhe të force. Ne themi cardio dhe force, por ishte ajo që theti power dhe endurance. Kur them cardio, do të them endurance pak a shumë. Këto të dyja janë shumë të rëndësishme, është faktori muzikës, muzika që luhet, që të jetë pak tempting, është edhe mënyra se si instruktori komunikon me klientin. Pra, kemi edhe pjesën e scale-it pastaj. Këto janë dy elemente që ne indikim në forma të ndryshme dhe këtë duhet të kuptojnë edhe dëgjuesit. Traineri dhe teknologjia janë dy pjesë sa të veçanta aq dhe bashkë. Të gjitha këto komponente duhet të lidhen bashkë. Juve më folët që mundojnë ti mësoni trajnerët se si këta të arrinë dhe të rritin nivelin e tyre profesional. Në qoftë se trajnerët, jo vetë në orën shtëri, po kudo, nuk do të njojnë filozofinë e ndërtimit të një programi, nuk do të jenë brenda komponenteve të ndërtimit të një programi, ata nuk do të jenë të aftë, jo vetëm që ta trajnojnë atë lloj programi, po që të japin teknikat më të mira për secilin nga individët. Në qoftë se të dhe kujtohet kur juve erdhët dhe morët klasën në Orange Theory, aty ishin 36 veta, mbaj mend në ajo klasë. Në ajo klasë me 36 veta, ajo që më të roqi mua vëmendje dhe erdha të fola dhe unë pa e ditur që juve ishit shqiptar, ishte thjesht teknika. Çfarë pash unë në ty? Unë pash që Lediani ishte personi në të cilën unë nuk u duhet të kisha më vëmendje, sepse ai dinte ç'bënte, por më interesonte që personat që ishin në anën tuaj të shikonin dhe të mësonin nga teknika që ti po përdorje. Këtë duhet të bëjë trajneri kur fillon dhe e ka komplet idenë se ç'po ndodh brenda në klasën e tia, ose po zbaton një program, kjo vlerësohet edhe për atje kur brenda vetëm një person, kur ke vetëm një person që po trajnon. Duhet të fokusojnë tek ata persona të cilët janë elementet më delikate brenda në studio. Kjo do vije vetëm në qoftë se neve njohim shumë mirë strukturën e workoutit, ose strukturën stërvitore. Teknologjia. Për teknologji, doa të thoja që edhe ne, si në Orange Theory, nuk kemi këtë sistemin e, që quen, points. Si quen ato jarrove, dhe njëse e kanë? Ne dhe quajmë split points. Split points është, janë minutat të cilat akumulojnë në trupin e njeriut, duke shkuar mbi 84% të rajeve të zemës. Këtë sistem ne nuk e kemi, por kemi... Kjo është shumë e lejtë për të organizuar. Ne kemi ekran, kemi ekranin, kemi edhe sensorë që janë identiki, kemi sensorë që vjen me optical laser në krah ose edhe këtu në gjoks, dhe rajt e zemrës del në ekran dhe njerëzit të shikojnë. Këto sisteme kemi sjellë dhe... Pulsin edhe të transmetojnë në ty, do me thënë, kjo e bën dhe klientin, po kaloj direkt në pyetja e dytë, kjo e bën klientin do me thënë që të vijë, dhe të ndjekë një program stërvitor. Kur themi që një klient të vijë dhe të ndjekë një program stërvitor, konceptojmë që ky klient të jetë pjesë të paktën për 3 muaj, që ai të shikojë dhe rezultatet. Por rezultatet i duhen bërë të qarta që në fillim. Kështu që në fillim, duke parë domethënë se si klienti lëvizet dhe duke parë dhe mentalitetin e tyre, klienti kalon në disa faza kur vjen për herë të parë në një palestër. Në një palestër klienti i duhet ofruar në fillim të njohë ambientin të cilin e rrethon, veglat të cilat do përdorë. Dhe tjetra është që duhet t'i paraqiten këto matrix. Matrix janë të gjitha numrat që ky duhet të ndjekë dhe është shumë e lehtë. Të gjithë sot mund të kenë një aparat të thjeshtë të cila matë rahjet e zemrës. Edhe ata që nuk e kanë shumë të thjeshtë në qoftë se matë impulsin, kur bini një vrapim. Ju dhe ne bashkë kemi organizuar në që kjo të dalë në përmjet ekraneve në teknologji. Ata shikojnë në rahjet e zemrës. Se cila këto lidet me atë që thamë më përpara. Thamë më përpara që neve duhet të njëmë se si trupi
ndjek rrugët e energjisë për të arritur një nivel të caktuar të zhvillimit. Kjo vlen edhe për stërvitjen kardiovaskulare, këto vlen edhe për stërvitjen anaerobike që ne përdorim duke ngritur peshën. Të gjitha këto do ta bëni një klient që pasi e bën një klasë të kuptojë se ç'po ndodh. Çfarë përdorim neve në klientin për ta bërë këtë klient të jetë pjesë? Endorfina dhe dopamina. Janë këta dy elemente që se cilin nga ne e ka ndirën në trup pas një seancë stërvitore. Janë dy hormone të cilët vinë, ta them në mënyrë të thjeshtë, na bine ne të ndihemi mirë. Pas një stërvitje, pas një sesioni të vërtetë, dhe kjo sesioni i vërtetë vjen nga dizajnimi i mirë, e bën njeriu të ndihet shumë më energjik se sa më përpara kur e ka filluar të sesionin trajnimi. Të flasim pak edhe dy elemente. Po. Të flasim pak për trajnimin funksional dhe për pajisjet që përdoren, se për shumë ne Elite Sporting Club ne përdorim identik njërat pajisje që përdoren dhe në Orange Theory. Por dhe kalojmë prapë te klienti tani. Normal, gjithçka është e lidhur me klientin. Po them që shumica e njerëzve që vinë, pyetja e parë që bëjnë është që ku janë veglat. Do me thënë, për këta njerëz, e drejt. Se ne kemi, si thua, kemi girat, kemi steps, kemi rowing, treadmill, kemi dhe kështu air bike, ski air, që ju nuk i keni futur këto akoma, nuk e di e keni futur. Faktikisht, i kemi në qofë sa e pejmë, basa nuk u të roqen vëmendje, po elliptical dhe bike, neve i përdorim sidomos për individet të cilët dhe këto janë disa elemente që trajneri vërtet duhet të jetë i përgatitur dhe prandaj unë nxit trajnerët e rinj që të cilët duhet të marrin kurse vërtet që mund të jenë pak të shtrenjta në çmim si kurse, por përsëri do t'ju japin një urite nevojshme. Neve i përdorim për njerëzit që kanë dëmtime ortopedike. Oh, okay. Kështu që në një seksion atje dhe neve trajnojmë shumë njerëz duke përdorur vetëm bicikletën, për shembull ka njerëz që kanë komplet pjesën e këllkut, nëse e them korrekt, pjesën e këllkut e kanë komplet të zhvendosur dhe të vendosur në mënyrë artificiale. Kanë dëmtime të shumta, thyerje. Elemente të tillë. Domethënë, po nëse do fillojmë, okay, nëse është safe, domethënë, është safe që është Përveç se është safe, po filloj të t'jap një, do me thënë, me qenë se po flasin për makinerit, që dëgjuve si ta kene të thjeshtë, po indaj makinerit në vegla, dhe thjesht elemente të lirë le të futim girat, shtangën, po në elementet e lirë mund të futet edhe një pistë vrapimi. Apo një makineri kanotajë. Ose varkë. Unë jam i trajnuar dhe i certifikuar për të trajnuar intervale në pistë vrapimi dhe i certifikuar për të performuar dhe për të trajnuar intervale në makine kanotajë ose varkë. Si, le ta quajmë si të dëmë, do të quajmë makineri kanotajë që sa intervista. Po që da di njerë si është varkë, se ka shumë... Okej, leta quaj në si të duash. Bile për këtë, unë bide dhe seanca trajnimi ku korektoj njerëzit se si ta performojnë. Dua t'ju them, dhe kjo vjen nga eksperienca, që rreth 90% e klientëve e urejnë. Varkë. Dhe fillojnë e dashurojnë pas disa seancave. Pse? Leta lidhi me trajnimin funksional. Në qoftë se neve do të flasim, ose thjesht dëgjues le të bëni një Google search, le ta shkruajmë në Google, çfarë është trajnimi funksional? Trajnimi funksional është trajnimi që neve i kryejmë trupit për të imituar lëvizjet e jetës së përditshme. Fare e thjeshtë. Neve imitojmë një makineri kanotazhi angazhon 84% të muskujve. Kjo është shumë, 84% prandaja është ky, ta quajmë euren. Shkot, në qëfë se flasin shkencërisht, trurit nuk i pëlqen të bëjë shumë punë.
edhe muskujve nuk i pëlqen të angazhohen. Prandaj gjithmonë për të erdhur në një palestër dhe për të filluar një sesion është shumë e vështirë. Neve fillojmë ndihemi mirë pas 10 minutave që kemi filluar këtë sesion dhe ndihemi shumë më mirë pas sa e kemi mbaruar dhe ndihemi shumë më mirë kur bim në gjumë për të fjetur, sepse aty kemi marrë zhvillimin e plotë. Çfarë është ndryshimi midis një makinerie dhe një vegle të lirë, siç mund të jetë gira, siç mund të jetë shtanga, ose siç mund të jetë edhe pesha tonë trupore, sepse edhe këto futen domethënë në mënyrën e trajnimit. Makineritë izolojnë një muskul. Një makineri izolon një muskul. Po të keni vënë re, futesh në një palestër dhe po të marrë një pajisje tradicionale që mund të jetë një makineri për kontraktimin e gjoksit, ose një makineri për të bërë lëvizjen e bicepsit, ose angazhimin e bicepsit. Pyetja qëndron kështu, kjo makineri azbaton mënyrën tuaj funksionale, azbaton dhe ndjek ndërtimin tuaj anatomik. Kjo është pyetja e pare që krijohet. Nuk ku mund të ndjekë një makineri lëvizje naturale të njeriu. Të gjithë ne jemi të ndërtuar në mënyrë të ndryshme. Unë nuk e di se tendina time ku është e lidhur me kockën. Po që nga tendina ku është e lidhur me kockën, kjo bën lëvizjen e muskulit kontraktimin, ose lëvizjen e muskulit në mënyra ekscentrike apo koncentrike. Të gjitha këto bëjnë që njerëzit, duke i përdorur në një mënyrë të gjatë, përveç se nuk u kanë asnjë lloj zhvillimi, mund të kalojnë në dëmtime, duke përdorur vetëm makineri. Zakonisht të gjithë thonë që neve po trajnohemi për bodybuilding. Po. Dhe unë kjo është tipike kur kam marrë kursin e bodybuilding, e mora e preferova që ta marr, sepse kur individet arrinin në një nivel të caktuar, të gjithë dhe neve vetë, të themi të drejtën, pasionin ton ka ardhur duke parë dikë në televizor ose një fotografi të thjeshtë të një bodybuilderi, që aty kemi marrë motivimin dhe ju jap të drejtë, trupi është simetri. Gjithçka është simetri. Neve mundohemi të ndërtojmë në simetri. Simetria ndërtohet duke luftuar dobësinë në trupin tonë. Juve do të afiloni të gjithë, do vinë në Elite Sporting Club, do vinë në Orange Theory, apo do të abinë vetë, atë duke filluar një program bazë. Në qoftë se nuk u fillojt një program bazë, nuk u mundet të shfaqen ku është dobësia e muskujve. I shikoj, mentaliteti është kudo një loj, edhe këtu dhe në Shqipëri, besoj se në gjithë botën. Një njeri e cili nuk u ka një njohuri të caktuar, do vejë edhe të preferojë të marrë një palë gira dhe të fillojë të bëja të famshme biceps curl, ose do prejsë të ku është ndonjë makineri e lirë për gjoksin dhe do fillojë të bëje disa lëvizje me atë makinerin e gjoksit. Që këtu nuk u kemi asgjë. Ledian, është shumë e thjeshtë, dëgjuesi duhet të kuptojë një gjë. Nuk u duhet të bëjmë shumë filozofi se çfarë funksionon dhe çfarë nuk funksionon. Nuk u ka nevojë fare për filozofi, nuk u ka nevojë as për amendje, nuk u ka nevojë as për 99% e informacionet që ndodhet në Google apo në YouTube, që po ju them nuk është e vërtetë. Ata që janë profesionistët e vërtetë dhe duhet t'i ndiqni, ata kanë shumë pak ndjekës në punën e tyre. Dhe ndjekësit e tyre janë thjesht ata që janë vërtet profesionistë. Këtu ju dërgoj një mesazh edhe të gjithë trajnerëve. Është detyra tuaj, timja, edhe tendja gjithashtu, që t'ju japim njerëzve në mënyrën më të thjeshtë të mundshme atë që funksionon për ata. Në qoftë se çdo individ do të vijë dhe do të kërkojë që të trajnohet, baza e tyre është ndërtimi funksional. Duke filluar që nga squat, duke filluar që nga deadlift, duke filluar që nga ato bench press-et e famshme apo shtytja e shtangës mbi kokë. Në qoftë se nuk u fillon me këto, unë nuk u mund të kuptoj se çfarë funksionon në trupin e njeriu dhe çfarë nuk funksionon në trupin e njeriu. Kjo lidhet me atë që quhet trajnim funksional. Duhet të dim të një gjë. Në qoftë se njerëzit mendojnë të trajnojnë muskujt, unë tek një njeri mundojmë të trajnoj
sistemi skeletal, kocka. Unë do mundohem të trajnuj në kënjë njeri sistemin hormonal. Ato testosteronet, hormonin e rritjes, apo insulinën si faktor rritjeje, unë do mundohem të trajnoj duke u munduar që kënjë njeri të sekretojë në mënyrë naturale. Jo duke u munduar që nesër pas nesër si shumë trajnere bëjnë, dërgojnë mesaje duke pyetur se si funksionon kjo pilule apo si funksionon ky steroid. Duhet të kuptojnë të gjithë që sekretimi natural është shumë më i lartë se sa që mund të ameni në mënyrë artificiale. Dhe kjo vi në përmjet trajnimit funksional. Trajnimit funksional sot e kësaj dite duhet të dini një ditë qka. Pse themi që këto trajnimet funksionale, duke përdorur thjesht një shtangë, duke bërë një squat, ose duke bërë deadlift, funksionojnë? Nuk e mëndëson njëri. Quhet elektromiogram. Elektromiogram mat nivelin e kontraktimit të muskujve, kur neve zbatojmë një ushtrim të caktuar. Matet rajet e zemrës, qarkullimi i gjakut, presioni e të gjitha këta. Kur themi që neve po bëjmë një biceps curl, po stërvitim bicepsin, është pari që angazhimi të gjitha këtyre elementeve është fare i vogël, sepse muskuli në vetë vetë është i vogël. Sa artikulacione po angazhohen? 2. Po i marë 3. Po themi që po angazhohet vetëm kyçi i dorës, po angazhohet vetëm bryli dhe pak shpatulla. Deri këtu s'kemë asgjë. Në qoftë se po hyjmë në një makineri, siç mund të jenë këto makineri të mendoni që nuk akoma më pak artikulacione do të angazhohen. Po në qoftë se do të bëjmë një squat, dhe ajo pesha do të jetë në kurizin tonë, dhe kur i bën ato squatet vetëm me peshë trupi dhe pa të shtangën, rajet e zemrës rriten shumë kur arrinë në numri 8 ose 10. Të gjitha këto bëjnë zhvillim muskular. Nuk u zhvillohet një muskul në qoftë se nuk u lëviz një kyç, një artikulacion në atë nivel që quhet full range of motion. Full range of motion. Edhe kalem dhe ke rezultati pastaj. Kjo tregon që rezultati është më i shpejt, më efikas, më i mirë nga trajnimi shkollor. Çdo studim që po bëhet sot tek kësaj dite, këtë duhet parim. Çdo trajner i mirë ose çdo program i mirë, siç folëm në fillim për Elite Sporting Club apo për Orange Theory, synon për të vetëm një gjë. Synon që si të sjellë progres të shpejtë tek një njeri. Nuk duhet të krahasohemi me njëri tjetrin. ADN-ja tonë është 0.01 e ndryshme, jemi diku në 0.09 ndryshme nga majmuni, po të gjitha këto sillin atë që quhet veçori, dhe individet të ndryshëm kanë elemente të ndryshëm gjenetik, ndryshojmë nga gjatësia, fytyra, të gjitha. Që neve, në qëpse nuk ndjekim këto elemente, nuk mund të shesim një bluzë që ta veshin të gjithë dhe të gjithë të duken bukur. Tërë kalëm edhe pak të qëlimi që pse njerëzit mund zilin Orange Theory ose Elite Sporting Club krasuar me veglet, statike që përmëndë. Në mëndje time, një person që zilin bodybuilding janë dy loj personesh. Një është që është bodybuilding professional, dhe mëndje që do të bëjt bodybuilding dhe thjesht do të rrisim muskuj. Dhe normalisht ne gjithë dim që rritja e muskujve në ato nivele që ne shohim ato fotot, që theti nuk arrihet domosdoshmërisht në mënyrë naturale, duhet stimuluar dhe në mënyrë artificiale që të arrihet ky zmadhimi gjigant i muskulit. Ato që shikojmë sot është, kjo është e vërtetë, po nuk duhet të ngatrohen njerëzit që të mendojnë që nëse unë nuk u marr anabolike, nuk u do arrit të zhvillim. Kjo është e vërtetë. Thjesht se tush madhësia e një naturali dhe një me artificiale ka diferencë. Ai me artificiale individet duhet të kuptojnë që kemi dy lloj hypertrofi. Hypertrofi është zmadhimi muskular. Po. Zmadhimi muskular është sakroplazmik ose ai që një domethënë akumulim i nivelit të ujit në një muskul. Dhe miofibrilar. Miofibrilar është kur sasia fibra muskul. Kur fibra e muskulit është e fort. Në qoftë se dikush
po mundohet të krijojë një program, duhet që 30% e volumit të muskujve në një bodybuilder të jetë sakroplazmike ose me volum të madh. Pjesa tjetër duhet të jetë forcë. Nuk u arrijet forcë dhe nuk u arrijet që juve të ndërtoni muskuj të fortë, në qoftë se pesha nuk u është mbi 85% e një lëvizje maksimale. Nuk u intereson njeriu prapo e kthej në makineritë dhe prapo po e kthej në lëvizja e lirë. Nuk intereson njeriu se sa peshë mund të ngrini juve në një makineri shtytje të këmbëve. Shikojmë në YouTube që marrin të gjithë plakat e gjimit, e palestrës dhe i vejnë mbi atë makinerinë, i vejnë dhe dy shokë për sipër, leg press mëshinë e famshme, bëjnë një lëvizje në rastin më të mirë. Kemi disa raste ku shikojmë disa video të çmendura të cilët tibia shkëputet nga femuri, nga pesha e lartë. Nuk i intereson asnjëriu se sa ngrini, nuk u ka ndonjë kompeticion për atë lëvizje. Por ka kompeticion për squat, ka kompeticion për deadlift, ka kompeticion për bench press. Duhet të dinë dëgjuesit që njerëzit më të fortë në planet janë ata që kryejnë Olympic lifting ose peshngricit olimpike. Peshngricit olimpike zbatojnë snatch ose clean to press. Duhet të kuptoni që Shqipëria ka pasur një traditë shumë shumë të lartë në peshngritje. Ka akoma shumë peshngritës. Un kam shumë të njohur edhe djemt në lagjen time të cilës zbatojnë ato teknika. Do ta vlerësoja shumë dhe në qoftë se njerëzit që duan të trajnojnë do të gjejnë një trajner i cili trajnon këto lëvizje. Ne në Elite Sporting Club i trajnojmë sepse kemi futur elemente crossfitit, por po të them që nuk ka, po thua se mund të them me kokra janë klientët që kanë në Elite Sporting Club që janë të interesuar, le pastaj që të fillojnë të bëjnë lëvizje, janë shumë të vështira dhe e lënë aty. Shqiptari në vetvete është një person që nuk shkon në the next mile, është ka një limit kur nuk arrin dot e lë. Është kudo, edhe këtu në Amerikë ndodh i njëjti fenomen, kur njerëzit domethënë e përballen direkt me diçka që është e vështirë, adoptimi është progresiv. Nuk do jenë të aftë, kur themi për adoptim progresiv, duhet të kuptojnë, një njeri që fillon një stërvitje, një trajner duhet jetë shumë i qetë kur fillon dhe trajnon një njeri pa eksperiencë. Kjo për të vetme në gjithë domethënë sepse në fillim duhet të krijojnë neuronet e përshtatshme për të koordinuar lëvizjet. Po. Pjesa e koordinimit, pjesa e trajnimit është dhe koordinimi dhe trajnimi atje fillon. Neuromuskular pikërisht. Trajnimi neuromuskular është ai që dozerë pjesën më kryesore në fillimin e trajnimit tuaj. Vetëm pas 8 javëve njerëzit do të shikojnë ndryshim në pjesën e tyre të muskujve. Vetëm pas 8 javëve. Elite Sporting Club, Orange Theory, ose të gjitha gjimet në botë apo në Shqipëri, duhet të kenë një mënyrë të vlerësimit të një programi. Quajnë assessment, vlerësime. Një vlerësim i thjeshtë që unë jam munduar shpeshherë ta transmetoj edhe në rrjetet sociale është fotografimi i trupit. Mhm. Edhe vetë e kemi bërë me disa klientë që kanë bërë klasa apo dhe trajnimin personal. Nga kush e marrim neve motivimin? Neve marrim motivimin sot nga rrjetet sociale. Në dy pjesa më e madhe dhe e këtij 99% e informacionit të rrejmë vjen nga këto krahasimet e fotove, që ky program i tim, duke bërë vetëm leg press edhe biceps curl, më ka bërë mua që të ndryshoj veten domethënë në këtë mënyrë. Ose këta bodybuilderat që paguhen nga kompani të ndryshme për të bërë reklama të cilat nuk u janë fare reale. Vinë dhe thoni që mua domethënë në zhvillimin tim më ka ndihmuar ky program stërvitor, mos futen në pjesën e elementeve apo të tjera. Kjo nuk është e vërtetë. Baza qëndron këtu. Baza qëndron në lëvizjet edhe për bodybuilders dhe për këta që sapo e fillojnë. Në qoftë se 70% e programit tuaj nuk do jetë e bazuar
në veglat e lira, duke futur këtu girat, shtangën, dhe ushtrime e trupi, kur themi ushtrime e trupi, mund të jetë edhe ngritja në ekur njesh. Pisa më e madhe e njerëzve ngrejnë në pesha dhe në të pa aftë të kryejnë një lëvizje të vetë në ngritja në ekur njesh. Gjitha këto janë elementet kryesorë. Do me thënë, bodybuilding, dhe unë mendoj që arsye, kjo munges një urije, është shumë dhe theksuar së në mosë në Shqipëri. Êshtë hamendësi. Do me thënë, jam i sigur se Amerika është vënd shumë i madhe dhe ka shumë njerës pa informuar që e bëjnë të gjë, nuk po e diskutoj, po në Shqipëri është një trend i madhë, është gigant, në më njën gjithë njerëzit që. Dhe, mendoj që bodybuilding është më shumë njerëzit e preferojnë pikërish për anës vizuale. Do me thënë, unë thot ajtë meshkujt thonë, unë duhet duke mi madhë. Edhe kaj, do me thënë, qëllimi i të bërit fitness, për ta është thjesht duke mi madhë. Nuk ka asë një nga këto gjë që ne po diskutojmë. Dërsa e që duhet edhe të kuptoj për te është persona që vinë Orange Theory, që bëjnë trajnim funksional. Cili është qëllimi i tyre? A i kuptojnë ata që trajnimi i tyre i të gjithë muskujve të trupit i qonë si në rritën e forcës, si në zhvillimin e sistemit kardiovaskular, të frymarrjes, të uljes e rrezikut nga sëmundjet e ndryshme, të stilit jetesës, e kështu me radhë, kështu me radhë. Ledjan, duhet të kuptojnë dhe ata që performojnë në bodybuilding. Dhe ai që sot do ata fillojë të ndërtojë trupin për bodybuilding. Dhe një bodybuilder i cili është shumë i avancuar. Shumë i avancuar. Dhe ka arritur në zhvillimin maksimal muskular, përsëri duhet që në qoftë se 70% e programit të tyre nuk është funksional, kjo nuk do ekzistojë më një zhvillimi i mëtejshëm. Në çfarë do lloj aspekti të çdo lloj sistemi që trupi kryen, që në kardiovaskular, respirator, smadhimi muskular, forca e kockave të tjera. Është interesante se kam parë një dokumentar që Arnold Schwarzenegger ka bërë së fundmi dhe po të shikosh palestra që ai është trajnuar, nuk ka asnjë nga këto veglat që njerëzit kujtojnë tani që asociojnë tani me bodybuilding. Ka më shumë gjira, bench. Duhet ju them një fakt. Duhet ju them një fakt. Sot bodybuilders kanë volumin trupor shumë më të madh se sa bodybuilders e shkollës të vjetër kur steroidalet dhe anabolikët nuk u kishin dalë akoma në skenë. Duhet të dini që një femër bodybuilder ka volumin muskular të një bodybuilderi të viteve 70, 60-70. Të një mashkulli bodybuilder. Ka të njëtin volum muskular, depse testosteroni në ato nuk ekziston, do më të nështë 100% shumë të vogël. Qëfar ndonë? Forca e këtyre është qesharake. Në palestrat ku vejmë, shikoj bodybuilders, të cilë do me thënë, këte shikoj dike që nuk u ka ndonjë strukturë trupore, ashtë të bukur dhe është duke pasur shumë kilogram në një shtangë, dhe shikoj atë bodybuilderin që ka një palë gira të vogla dhe krijon konfuzion në komplet atë. Ai ka forcë natyrale aq. Ai është thjesht i fryrë, ka këtë hipertrofin, zmadimin muskular sakroplazmik. Ka thjesht ujë të akumuluar në muskul, domethënë. Po nga ana tjetër, mëlçia e tij dhe të gjitha këto janë komplet të dëmtuar. Nuk ekziston fare forcë. Në qoftë se juve do të trajnojnë si një bodybuilder natural, sekretimi hormonal do të jetë shumë më i lartë. Këtë po e përsërit disa herë domethënë. Duhet ta kuptojnë që nga mosha 18 vjeçare deri në moshën 25-26 vjeçare, sekretimi tonë hormonal është shumë më i lartë se sa ta marrësh në mënyrë artificiale. Bila jo e marrë artificiale do ta shtyjë drejt uljes, nga se arrije. Nga këto trajnimet funksionale që po themi, nga shtangët, nga ato. Po, bodybuilding është një sport i cili lidhet me goditjen e muskulit në magnituda të ndryshme, në forma të ndryshme. Prandaj edhe këto makineritë janë të rëndësishme për të pasur, po jo si primare, si sekondare në një trajnim. Po, të kalujem dhe të pjesë e klientve që vinë Orange Theory dhe dëmën që si e vlerësojnë ata trajnim funksionalin, cilja është motivimi të tyre, se këta të vazhë bilik po themi duhet duke të më dhenjë dhe kjo është motivim. Cilja është motivim për këta të... Shiko,
Përveç endrofinave mbas trajnimit, cili është tjetër? Secila nga këto do, secila nga këto do ta kthejë një njeri, do ta kthejë një njeri në një bodybuilder. Aty janë dhe bodybuilders, të cilët trajnojnë. Aty vinë powerlifters që trajnojnë. Që janë në nivele shumë të lartë. Aty vinë individë që merren me crossfit edhe trajnojnë. Përse vinë që të trajnojnë? Ofrojmë disa nga pistat e vrapimit që janë të dizajnuara për trajnim me intervale. Mënyra e dizajnimit, duke performuar intervale të shkurtra, i bën këta njerëz të rritin kapacitetin kardiovaskular. Në qoftë se nuk u dorëjnë kapilarët që të transmetojnë më shumë gjatë, muskuli nuk u doritet. Në qoftë se nuk u dorëjnë sistemi respirator dhe sistemi kardiovaskular që të transportojnë më shumë oksigen, muskujt nuk do vazhdojnë të rriten akoma. Duhet të dini një gjë, cutting phase, ose fazën e prerjes. Një bodybuilder ose çdo individ ku fillon që ul kaloritë, është pare që dhe 20% e ka humbje muskulare. Duke ulur kaloritë, trupi fillon të dëmtojë dhe muskujt, nuk është që ulet vetëm sasia diamore. Sidomos kjo fillon në pjesën e pranverës, që në verë të jemi domethënë me atë strukturën. Nuk ka nevojë fare që ta humbni këtë pjesë muskulare. Në qoftë se do të trajnojmë me intervale, kjo do jetë shumë e thjeshtë. Kush do të ishte një interval për dikush që do që ka arritur një sasi të mirë mase muskulare, por nga ana tjetër do të ulë dhjamin për 3 muaj. Në qoftë se do të bënte, këto quajnë komplekse, në qoftë se do të merrte një peshë e cila do të ishte rreth 60% e një lëvizje maksimale, ose 50% e një lëvizje maksimale, dhe do kryente 10 squat, 10 cleans, që është lëvizja olimpika, dhe 10 overhead press, ta performonte 3 herë pa ndalesë, rajetit i tërzemrës. Djegja e dhjami do t'ishte shumë e lartë. Dhe jo vetën bazë asaj, në orës shteori, 36 orë, pasi ke përfunduar një sesion servitore, afterburning effect gjatë 36 orë, është 15 dhe 20% e kalorive që ti aktualisht dik në një klasë. Dhe është 500 kalori për një femër, diku në 800-900 kalori për një mashkull. Që ta themi më trosh, do me thënë, që ose një person do bëjë një trajnim bodybuilding me vegle, statike, nivelli kalorive që do argjoj është paka shumë limituar në kohën që ai do trajnohet, dhe është i ullet, sepse plus fakt që mund dëmtohet. Ndërsa, në trajnimin funksional, përveç argjimit lartë kalorive dhe benefiteve të tjera të lëvizjes së shumë muskujve gjatë trajnimit, ke edhe këtë after burn effect, të cilin ne kemi reklamuar shumë edhe në Elite Sporting Club, po duhet t'ia shpjegojmë njerëzit që zgjat deri në 36 orë, siç thëti, sa më intensiv që trajnimi, aq më shumë zgjat dhe after burn effect dhe djegja e kalorive vazhdon për inerci. Sot e kësaj dite, pavarësisht situatës që po kalojmë me COVID-19, koha është e limituar për çdo kënd. Koha është e limituar. Neve mundohemi domethënë që në një kohë të shkurtër të ofrojmë një stërvitje optimale. Nuk është se e kërkojnë trajnerët, e kërkojnë organizatat mjekësore të, për shembull, të zemrës ose të mushkërive të tjera. Këta kërkojnë që të paktën dhe minimalisht individet të shpenzojnë rreth 3 orë, 4 orë në javë në aktivitet fizik intensiv. Nuk është se e kërkojmë neve si trajnerë. Unë mund të stërvit dhe një ditë në javë, unë mund të stërvit dhe 7 ditë në javë. Edhe këtu në Danimark është bërë një studim dhe thuhet që duhet një orë në ditë, po jo intensiv, po një orë në ditë duhet bërë një lloj stërvitje qoftë ecje. Po, këtu nuk duhet të ngatrohemi sepse sot sistemi i stërvitor ose sistemi mjekësor po mundohet t'i verë njerëzit në lëvizje. Shikoj, të them një fakt i cili nuk është shumë optimist për neve si trajnerë. Numri i obezitetit, i mbi peshës, i sëmundjeve kardiovaskulare dhe tashime COVID-19, i sëmundjeve të mushkërive ose pulmonare, po rritet. Vetëm obeziteti po arrin në përmasat 60% në Amerikë,
dhe shikohet që 50% e njerëzve janë jo aktiv. Që një njeri të futet në aktivitet e duhet të pak në 15.000 hapa në dit. Dhe kjo do të bëje që mos e lere atë kolesterolin të akumulojt në përvejnë. Dhe këto 15.000 hapa mundet të justifikojnë fare mire në 15 minuta në qovë se ti do bësh një trening funksional me interval. Neve shkurtojmë në kohë. Ti nuk do ke nevoj për ato 15.000 hapa që i matën dhe njerëzit rinë të angazhuar me këto. Dhe besoj... Njerëzit dhe të kuptojnë edhe një gjë, edhe me këto aplikacionet e telefonave. Nuk u duhet t'jene ka që të lidhur. Janë shumë të lidhur me aplikacionet e telefonave dhe janë shumë të sigurt për aktivitetin që kërëm. Pyetja ime është kjo, po ndjesh më mirë, po, ato robat po të rinë më mirë në trup, ke filluar ke ndërtuar muskuj, po të pëlqejnë vetja në ato krahasimet e fotografive që po kryen. Në qoftë në të gjitha këto është jo, në qoftë se niveli tënd i gjumit nuk është përmirësuar, atëre leri 15.000 hapat, u kaluar, që trupi adoptohet në gjithçka. Kjo është një princip. Trupi, sa më shumë intensitet t'i krijojmë, aq më shpejt adoptohet. E kalon këtë adoptim. Kjo quhet progressive overload, ose progresioni në peshë. Neve gjithmonë evolojme, edhe këta bodybuilders edhe kështu. Testi i tyre do t'jetë squat-i, do t'jetë deadlift-i, do t'jetë bench pressing njësoj si powerlifters. Në qoftë se një program do të quhet efikas, në qoftë se një palese do filloj dhe të trajnoj njërzit për forcë, kjo do të filloj nga një lëvizje maksimale. Nuk u e bra të ditur për dëgjuesit, por Albanian Fitness and Nutrition Club është një website ku unë shkruaj artikuj, ashtu si juve mundojeni me podcastin Fitness Chip për të ndihmuar dhe për të dhënë informacion në dëgjuesit shqiptare, unë kam gjetur këtë mënyrë për të ndihmuar sa më pak komunitetin tonë. Mund t'a gjeni në www.theafnc.com dhe aty kam një artikull ku shpjegoj se si duhet të fillojë programi stërvitor duke matur një lëvizje maksimale. Dhe që aty fillon për të ndarë çfarë duam neve të zhvillojmë? Sistemin kardiovaskular, muskular, neuroendokrin e të gjitha këto me radhë. E vërtet, unë kam hedhur një sy website-it dhe ka shumë informacione interesante, kështu që ta që të gjojnë dhe duan të ledzojnë që ka më shumë, unë t'i edhe një sy. Doja të shumë gjë interesante dhe shpresoj që njerëzit t'i gjojnë dhe të bëjnë edhe fact checkset të tyre që që t'u shti besojnë këtë gjëra, por këto që po themi janë të bazuar në shkencë dhe në eksperiencë dhe çdo profesionist fitnessi të pyesish do të thonë tjetër gjëra, kështu që kështu kanë bërë me studime. Neve luftojmë me tabut. Duhet të ndihmë edhe këtë. Këtë mund ta them që nga fillimi, edhe juve luftoni me tabut dhe çdo trajner dhe çdo sportist i mirë me tabut. Nuk u jemi shumë, po duhet që dëgjuesit të dinë që sportistë dhe profesionistë shqiptare ka shumë. Në Shqipëri dhe në përbotë të shpërndarë. Pas këti, pas e interviste, Ledian, unë do të sugjeroj një listë me emrat të profesionistëve të vërtetë në fushat të ndryshme. Duke nisur që nga crossfiti, ose individi që meren me strongman, mënyrën e trajnimit strongman, ose njerëzit që meren dhe më të thënë me trajnime, me intervale dhe të gjithë. Të gjithë këto, njerëzit dojë të akumulojnë, dëgjuesit dojë të akumulojnë këti informacion dhe të zbatojnë. Nuk i ndos asgjë trupit në qoftë se ju kryeni një sistem stërvitor tremujor. Nuk u do umbni as forcë, nuk u do umbni as fuqi, nuk do umbni as asgjë, dhe sikur të keni arritur nivelet më të larta. Për sa kohë ju e mbani trupin në aktivitet, juve vetëm do përfitoni. Harojeni që duke qenë që juve po ndiqni vetëm një regjim stërvitor, kjo do të ndihmojë. Absolutisht jo. Quhet periodizim. Periodizimi është ndarja e programit tuaj në një vit. Dhe po të doni të adini dhe ata që janë notarët, sepse dëgjoj shumë që notit të ndihmon shumë, po më të ndihmon shumë, zhvillon shumë muskujt. Po nga ana tjetër, është pare që notarët, sistemin e tyre kockor, dëmtimin e tyre të shpatullave,
e kanë shumë më të lartë, sepse është vetëm niveli. Është periodizimi i programit të tyre që një notar juve do të çuditeni kur fillon dhe ngjet pesha. Në një studim të fundit, po lidh me cycling, pasi juve jeni specialist në cycling dhe jeni certifikuar, është parë në një meta-ne, në një analizë, që në një studim që u krye, që forca e kuadricepsit, e pjesës të muskujve, zhvillohet shumë erë më shumë në trajnimit me biciklete, për të bërë jaftë dhe mos pasur dëmtime kur juve rreni në për maratonë. E vërtet, unë vetë kam vrapuar maraton dhe një pjesë të trajnimit që kam bërë për në maraton ka qenë dhe biciklet. Ciklistë të cilët ndjehen goxha erë më koefidente kur kryeni një maraton ose distanca të largëta. Këtu po flasim për dy fenomene. Këtu po flasim për një trajnim të përgjithshëm, që në qofë se do të ju interesoj një trajnim i përgjithshëm, juve duhet të rini shumë erë në trajnimin funksional, si që është Elite Sporting Club, apo si që mund t'jene shumë palestrat të tjera. Dhe në qofë se po shkoni vetë të stërviteni të dashur dëgjues, për mendimin tim, fokusojni më mirë të pyesni ata trajnerët se si mund të ngrini në mënyrë korekte girat ose shtangë. Dhe në pjesën e fundit, në atë 15 minutë, nëse 10 minutë në e fundit, shkoni dhe në ato makinerit e preferuar, apo mos e filloni që aty trajnimin tuaj. Në qofë se juve do t'jeni sportist, kjo do të ndryshoj. Sporti ka të tjera regjime trajnimi. Klientët, se për shumë në edhe, nga që të bëjmë një rezume të pyetjes që e bëra, që cila është motivimi kryesor një personi që do bëjë trajnim funksional për të ardhur gjithë kohës në orën serioze të Elite Sporting Club. Pra nga ajo që diskutuam, ishin disa gjëra që folëm, por për ta thjesuar, për ta bërë një lloj përmbledhje, është një, sepse ndihen më mirë mbas trajnimit, dy, sepse është më eficient, domethënë një har kohor të shkurtër bëhet një lloj trajnimi intensiv që merr rezultat më të shpejt, është më eficient dhe që zgjat dhe në kohë më vonë. U bë 2-3 është edhe më i sigurt, pra probabiliteti që të psosh një dëmtim në nyje është shumë herë më i ulët gjatë trajnimit funksional sepse përdor shumë nyje gjithjetën. I krahasuar me palit. Për gjithjetën. Kjo zgjat për gjithjetën. Benefitet që merren janë të zgjatura në kohë. Tjetër përmendëm objektivet dhe qëllimi do jenë të realizueshme. Për çfarë do lloj sporti ju po trajnojeni, për çfarë do lloj pasioni ju po trajnojeni, duke nisur që në bodybuilding dhe duke përfunduar deri në një sport specifik, kjo do jetë baza tuaj. Okay, këto pak a shumë janë dhe arsyet që klientët e Elite Sporting Club vinë dhe në fund ditës është rezultati, normalisht kur klienti shikon se edhe ti që ka rënë peshë duket më mirë, ndihet më mirë, i bën rrobat që si ka pas përdorur për shumë kohë për shkak të rritjes në peshë, e motivojnë atë motivi final, si thosh. Trajneri dhe klientët duhet të jenë realistë. Përpara se një klient të shkruajë një kontratë për të stërvitur me një trajner personal apo për të bërë pjesë e një palestre, individi duhet të jetë shumë realist dhe duhet të pyesë se për sa kohë, ose trajneri duhet t'i japë këtë informacion, se për sa kohë ai do arrijë rezultatet e lejuara. Nga ndonjëherë, një element që neve keni për të, që njerëzit të vlerësojnë progresin e tyre, janë edhe makineritët të cilat matin masën vjamore, dhe bëjnë një analizë të shpërndarjes të muskujve në trup. Gjithmonë neve duhet të jemi të balancuar, nëse trupi nuk ka muskuj të balancuar, kjo do të sjellë patjetër domethënë një dëmtim. Këto makineri japin shifra shumë të vogla, dhe njerëzit nga ndonjëherë çuditen që pse po të humb 1% yndyrë ose djam nga trupi, më duket shumë pak. Dhe nga ana tjetër shikoj faqe interneti, YouTube, trajneri që thonë që me programin tim juve do të umni 5% ose x%, duke dhe në shifra shumë të larta. Nuk u duhet të fokusohen në këto rezultatet e shpejta. Trupit tonë kërkon shumë progresivitet në mënyrën e zhvillimit. Një nga artikujt tim është edhe e fshehta mbas dietës. Se si njerëzit që synojnë që të ulin shpejt këto peshën, se si njerëzit që mundohen të ulin shpejt masën diamore,
adin në umbjen e lëkurës ose varjen e lëkurës, ato që janë elemente që nuk u korrektojnë më. Edhe operacionet plastike janë të vështira për të kryer kjo. Kështu që njerëzit duhet të jenë realistë. Po, po. Edhe duhet ta di që sot nuk është se humbet vetëm dhjami, domethënë trupi bie në të gjitha gjërat. Kur them në të gjitha gjërat, kryesori është sistemi hormonal dhe nervor. Në qoftë se juve do të keni një dëmtim, ato janë të paliparueshme. Ato domethënë nga trajneri juve shkojnë në psikolog. Kështu që njerëzit duhet të jenë vërtet konsistentë në atë që kryejnë. Në qoftë se unë do të vi dhe do të preferoj të trajnohem në Elite Sporting Club ose në një palestër, unë do të jem koshin që nuk do të shikoj asnjë lloj rezultati në trupin tim për 3 muaj. Të vetë një gjë që do shikoni do jetë koordinimi lëvizjeve për erë në çdo set, për erë në çdo seancë trajnimi juve do të performoni më mirë. Kjo do jenë të para, do filloni të ndjeni emocionalisht më mirë. Këto janë të parat që ndodhin. Zhvillimi muskular dhe të gjitha do arrinë në pas javës së tretë. Do t'ju duhen 2 vjet që juve të futeni në një sistem ku të fillojë progresivisht rritja muskulare dhe juve të filloni të shikoni ndryshime drastike në trupin tuaj. Dhe do të duhen mbi 2 vjet që juve të keni mundësinë përveç sa të mirë mbani këtë masë muskulare që keni shtuar ose të gjitha këto benefitet kardiovaskulare dhe të gjitha që folëm, të ndryshoni programet. Ti ndryshon një herë pas here programet për të pasur mundësi trupit të mos adaptohet. Në momentin që trupi adaptohet, kjo do jetë e lehtë. Nëse juve do të merrni 5 kg peshë, nuk do t'ju duhen më shumë se 10 ditë që ta ngrini atë peshë dhe ta shpini 7. Nëse prishet ashensori në shtëpi, 2 ditë të para do t'i keni të vështira shkallë. Ditën e tretë do shikoni nuk ishte dhe aq keq. Dua të flas edhe drejt jemi drejt fundit, po dua që të flasim pak edhe për psikologjinë e klientit dhe folim deri tani për mënyrën e trajnimit e kështu me radhë, po dua të di pak dhe një anë të tjetër të psikologjisë klientit që ka të bëjë me facilitetet e një palestre. Pra, domethënë siç përmendëm, në Elite Sporting Club ne kemi pak a shumë qenë pajisje që ka dhe në Orange Theory. Përmendëm pistën, varkën, përmendëm gjirat, stepset, TRX-et, këto elastic bands, këto gjëra, do më thënë kemi dhe ne. Por ne për shumë në Elite Sporting Club dëgjojmë shpesh herë njerëz që thonë duam pajisje të tjera, duam vegle të tjera. Po. Një kjo e dyta, njerëzit harxhojnë shumë kohë për shumë në dhomat e çveshjeve. Dhe duan që të kenë kushte të caktuara. Unë e din që në Orange Theory ka vetëm një ose dy banjë që kanë edhe dushet brënda. Dush. Ndërkohë që në klasë vinë, si shtë edhe ti 30-40 veta, ne kemi 4 ambiente ku në klasë vinë një më shumë se 10 veta. Dua të ditëm edhe paka shumë, ma kupton ku e kam pointin që... E kuptova. Që dua që t'ja thuash njerëzve që një person që ka kuptuar trajnimin funksional dhe ka ardhë për rezultat që ndihet mirë dhe për gjitha këto gjëra që ne përmendëm, do disiplinë. E para e punës është një se fokusohet tek ato gjëra që nuk kanë lidhje me trajnimin dhe me sepse nuk e di ajo ballafaquar ndonjëherë me një amerikan që ka pasur këto lloj dëshire ashtu se kështu. Po, okay? Po. Me shumë, shiko, duke qenë që këtu popullsia është e madhe, duhet të kuptoni që sepse ne ve krahasojmë Amerikë ose Shqipëri, jo, duhet të kuptoni që këtu janë më të vështirë klientët. Që të vijë klienti perfekt, i cili ka motivimin, i cili do bije pyetjet të cilat ty do të bine të ndjehesh mirë, që të vije ai klienti që nuk u ka asnjë problem në trupin e tij dhe do performojë 100% në kapacitet të lartë, ashtu siç ne pretendojmë si trajnerë, mundet që dhe mos e gjeni kurrë në jetën tuaj si trajner. Kur mund të mos vije ky lloj klienti? Nuk ekziston, kjo është ideale. Po patët 1-2 klientë të tillë gjatë karrierës të tuaj, këta do të jenë miqë të tuaj, për gjithë një. Detyra tonë është që t'i bëjmë këta njërës të kuptojnë qëfar funksionon, dhe për këtë do ishte pregatitja e trajnerit, për t'i shpeguar këti individi do me thënë, hamëndësitë, po në qoftë se nuk u njohin pse, dhe në qoftë se nuk u dimë pse, është kod që do mundohemi t'i shpegojmë dikur si funksionon.
Po e kthej prapë në pyetja tuaj e parë. Pyetja tuaj e parë është që njerëzit kërkojnë në vegla më shumë. Duhet të kuptoni që si një vend i madh, i cili ka dhe shumë facilitete, këtu ka palestra të cilat kushtojnë, duke konvertuar, mund t'jetë rreth 10.000 lek në Shqipëri, po kostoja do t'ishte sikur paguani vetëm 100 lek në muaj për t'u bërë abonent në një palestër. Në këto palestra nuk u gjen trajnerë personale, mundet të futesh dhe ke të gjitha llojet e veglave, dhe zakonisht janë të mbushura me vegla. Këto palestra gjithashtu ofrojnë pica. Këto palestra gjithashtu ofrojnë edhe këto që quhen bagels, është thjesht bukë me një krem djathi. Sanduiç, po themi, po. Për si për sanduiçe, i cilat i ofrojnë falas në ditët të caktuara. Shikohet domethënë që këto palestra kanë një volum shumë të madh. Unë kam punuar në një këto palestra dhe vizita ditore ishte 2000 individ. Këtu ekziston një gjë, ne nuk themi që s'kemi vend, ne për të gjithë domethënë këtu i akomodojmë, themi po. Mund të vish edhe të regjistrohesh. Dhe në kjo palestrë ndoshte e njëjta gjë, domethënë nëse do mendonjë që do vinin të 2000 do vinin sepse palestra regjistrohet diku në 5000 abonente, nëse 5000 abonente do të vinin atje nuk do kishte ajo sheshi i parkimit për para vend për 5000, jo të ishin të gjithë abonentët në një ditë. Po çfarë ndodh? Këta njerëz gjithmonë kërkojnë në vegla, kërkojnë kështu. Puna është të motivimi. Në këto palestra nuk përdoren fare veglat. Dhe një nga pronarët, duke bërë një bashkëbisedim, më tregoi që, shkojmë të më, këto janë disa nga modelet e biznesit më të sukseshme. I thashu në pofleksi pa... Jo, po flas për një tjetër strukturë si ajo që the ti, ku ti më the që neve që njerëzit kërkojnë vetëm vegla. Këta njerëz paguajnë më thamë $10 në muaj. Po, nuk dua të zë domethënë sepse këto janë privacy të bizneseve dhe duhet të kuptosh më thamë që fitimet janë shumë të larta. I thashë, pse? Sepse vetëm 17% e njerëzve e arrinë domethënë dhe vinë në palestër dhe atë regjistrimin që kanë e përdorin. Pjesa tjetër nuk u vjen. Dhe neve thjesht grumbullojmë para pa pasur nevojë të ofrojmë shërbim. E po. Orange Theory dhe Elite Sporting Club është ka kryuar sistemin e tillë që ti e paguan atë po vjen çdo herë dhe shfrytëzon po thosë 100%. Le të kthehemi këtu tani. Prandaj këtu desha të krijoja lidhjen. Në qoftë se do të vini në një palestër e cila do të kushtojë ju diçka më shumë, po juve keni vëmendjen e trajnerit, kjo do të sillte 100% ndryshim. Juve do të argjoni shumë më shumë para në qoftë se shumë më shumë dëmtim ekonomik në qoftë se do të regjistroni në një palestër ku juve paguani pak, po askush nuk u jep rëndësi dhe juve shumë shpejt do ta humni motivimin. Dhe do të përfitoni shumë më shumë në një palestër të këtillë të strukturuar. Duhet të dini që vetëm 5% e njerëzve në botë është aktive e lidhur me fitnessin. Dhe nga këta 5%, vetëm 3% e di çfarë bën. Pjesa tjetër e popullsisë kërkon motivim. Dhe këtë motivim juve do ta ngjeni vetëm në një ambient të mirë, me ulje të me nivel të ulët bakterial, kujdes nga këto xhimet ku nuk fshihet asgjë dhe ku fillojnë të përdoren të gjitha vegla, domethënë pa i pastruar dhe pa asnjë lloj higjiene brenda për brenda. Dhe kujdes nga xhimet të cilat përmbajnë një sasi të madhe veglash. Sepse nuk u ju intereson që të keni aq shumë vegla. Nëse është një gjë që CrossFit-i solli midis debatit që nëse CrossFit-i është funksional apo jo, mos ngatrohemi në atë pjesë, po CrossFit-i solli një të mirë. Ju dha njerëzve akses në një bosht shtange për të bërë funksionale dhe ju dha nga një anë tjetër kettlebells. Ose ajo gira zile që quhet ndryshe. Si quhet në shqip? Gira zile kam qenë ta quaj. Kettlebell. Nga ana tjetër mentalitetet janë nga më të ndryshme të njerëzve që vinë. Neve kemi një sistem ku njerëzit aty japin opinionet e tyre.
dhe opinionet e njerëzve të, të fillojnë të, të kuptosh mentalitetin. Ashtu e cënë biznesin, në qëndë se ti nuk e i përshtates mentalitetit, ti nuk u do të zhvillohesh dot. Po nga ana tjetër, nuk u duhet të thyejmë, më kthehemi në fillim të bisedës, nuk u duhet të thyejmë ato rregullat, ato principet themel të biznesit përse është ngritur. Vërtet, nuk u kemi shumë mundësi, nuk u ka shumë konforte që njerëzit të vinë, të shpenzojnë 10 minuta në banjë ose 20 minuta në banjë, të dalin e më të të tash. Jo, gjithçka kryhet shumë shpejt. Në klasa që juve erdhët midis klasave ka 15 minuta pushim për trajnerin në shumë intensive, sepse duhet të komunikojë në shumë aspekte. Në qoftë se një individ nuk u arrin të vijë 5 minutat e para, pasi klasa ka filluar, ai e humbet klasën, nuk u ndot. Do të them dhe një element që mbase nuk arrite Levdian ta kuptoje, sepse për juve ishte klasa falas. Jo, e pagova klasën. Juve e paguat, okay, juve e paguat, sepse do kështë marrë dhe klasa. Dhe fjallat të kjo, duhet të bë një krasim të thjesht. Ajo klasa që pagova unë ishte rreth $40. 30 dolar. Ne Elite Sporting Club është abonimi mujor me 3 herë në javë as lek. Po nese, kjo është diçka tjetër. Po, po duhet të kuptosh edhe një gjë. Në qoftë se në klasë nuk u paraqitesh, neve të quhet e bërë. Jo, përveç se mund të quhet e bërë dhe në qoftë se ti nuk u arrin ose kur bën një ajo ka 8 orë që ti ne ke afatin për ta bërë cancel një klasë, për ta eliminuar, që nuk e vjen dot. Që ta anulosh klasën, nëse e bën buk. Nëse nuk e bën, domethënë brenda 8 orëve atë, ti në duhet të paguash $12. Po, ne në Elite Sporting Club kemi një sistem websajti që bëjmë buk, se cili është identike si në Orange Theory, pra ke çdo klient ka akses në login dhe password nga telefoni. E kam vizituar website-in dhe mund t'i bëj book klasët. Dhe kemi sistemin e klipseve, pra seancave, sa seanca ke, çdo herë që bën book të ishit një seanc. Ne kemi 2 orë afatin që duhet ta kancelosh klasën. Pra, ne kemi 8 orë. Po të kancelove deri në 2 orë të quhet klasa e bërë. Po nuk po i futem të them që çfarë debatesh kemi pas me klientë. Duke qenë që neve operojmë në një sistem korporate dhe rregullat duhet ndiqen janë të pashmangshme, reagimi i njerëzve ndodhi ndryshe. Njerëzit filluan domethënë dhe e përgëzuan sepse kjo $12 që paguan apo 2000 lekë që duhet të paguajnë atje tek ju është që i mbante njerëzit më të angazhuar. Në qoftë se zilja bie në mëngjes, unë duhet të ngrihem vetë vetë që ta bëj. Është vërtet. Kështu që këtu duhet ta lidh domethënë me mentalitetin. Nuk u mundet të ecet vetë. Këto janë disa nga proceset psikologjike që në njeriu ka goxha statistika domethënë që shikohet motivimi i një njeriu. Nuk u arrin më tepër domethënë se disa muaj. Situata të ndryshme në jetë do ta bëjnë që ti të humbësh atë dëshirën për të vazhduar fitnessin dhe të gjitha. Shko, njerëzit duhet të kuptojnë një gjë. Fitnessi nuk është më një nevojë vetëm për të ndërtuar muskuj dhe trup të bukur. Sot është një nevojë për të qenë të shëndetshëm. Flasin për muskuj të vegjël, bicepsi, të gjitha ato që janë muskuj të jashtëm. Po çfarë do të më thoni kur trupi ka 600 më shumë muskuj? Për këta muskuj stabilizues të trupit, kush do t'i mbajë aktiv? Edhe zemra është një muskuj. Të gjitha janë muskuj, që ne sot kthehemi në një nevojë. Sa më komode jeta, me makina, me këto dy shekët ortopedike, aq më intensive duhet jetë televizja. Ne dhe ofrojmë në disa minuta që juve të merrni peshën e lëvizjes në 4% të ditës tuaj. Dua të të pyes edhe për një pyetje tjetër, përse për këtë sezonalitetit. E di që sezonaliteti është diçka që ekziston në gjithë botën, pra më afër verës gjithë sulën, pas dhjetorit prapë një janar gjithë sulën. Patjetër. Por ajo që duhet të pyes është që për shembull ne shikojmë edhe që mendoj që kjo është një pjesë shumë e rëndësishme e faktit që pse bizneset si dhe i që përmëndet ti me $10 që funksionon është kjo automatic payment. Dhe faktit që
ti bën një abonimi i palesës, paguan një registration fee, pa. Pra tax registrimi, dhe në basë saj jep credit cardën dhe çdo muaj ajo palestra ti merr vetë lekët, ti hajt, vjen s'vjen është puna jote pastaj. Dhe pa. Kur do ti ikësh paguan prap këtë ose duhet ti paralajmërosh para një muaj, dy muaj derisa ti ikësh. Ne në Elite Sporting Club po e di që është njëti koncept dhe në Orange Theory, është që thjesht paguan klasat dhe përdor seancat që ke. Po. Në Shqipëri dhe në Elite Sporting Club ne kemi gjetur një sistem. Pra paguan seancat, ne kemi sjell edhe këtë që edhe nëse nuk i bën dot seancat për periudhën mund t'i transferosh në bazë një fije shumë të ulët. Kështu që të mos digjen seancat. Po, kjo është. Por në Shqipëri nuk ekziston fare ide automatic payment. Dhe çfarë ndodh që kemi vënë re është që klientët domethënë trajnohen një muaj, ja 2, ja 3, pastaj marrin pushim një muaj dhe pastaj vin prap. Pastaj bëjnë një muaj marrin pushim, 2 muaj vin mbas prap mas 3 muajsh dhe po të marrësh një vit gjatë një viti. Muajt të cilët ata janë trajnuar mund të jenë 8 muaj, 9 muaj, muajt e tjera kanë qenë pushim. Dhe ajo që ndodh është në muajt që ata janë marrë rezultat shumë të mirë, në muajt që bëjnë pushim kanë stagnacion dhe ulet rezultatet, pastaj marrin prapë në fund të vitit, rezultatet që kanë marrë shumë i vogël se ai që do kishin marrë nëse do ishin trajnuar në mënyrë konsistente. Vetë ti duhet të më thuash komentin tënd rreth asaj se për mua kjo është se thua problem dhe mendoj që mënyra si funksionon palestra aty me këto credit card dhe të abonive, si thua të shtyn njeriu që të shkojë atje se e ka paguar. Pikërisht, kjo është kjo lidhet kjo pyetje mbase për nëse se dëgjues do të jenë dhe pronar palestrash apo nëse se do jenë dhe trajnerë personale të cilët po dëgjojnë bisedën tonë, kjo do të ishte më e vlefshme për ata. Kjo patjetër do të thënë që shkakton një problem shumë të madh për trajnerin. Sidomos kur një njeri kthej domethënë edhe për një kohë të gjatë është e larguar, kjo për trajnerin është problem. Do t'ju them një fakt shumë të thjeshtë. Dëmtimet më të mëdha të njerëzve janë në ata njerëz të cilët kanë pasur një intensitet të lartë, e kanë braktisur, kthehen dhe kërkojnë me të njëjtin intensitet të rifillojnë. Kjo do të shkakton, kjo është elementi e cili regjistron dëmtimet më të mëdha tek njerëzit. Sot e kësaj dite. Një tjetër zgjidhje do të ishte për këtë, ajo që do të thesha dhe këtë e them si trajner personal, jo në lidhje me palestrat ku punoj apo çfarë sistemi ato ndjekin. Do të ishte shitja e sesioneve. Shitja e sesioneve, një sesion mund të jetë i ndarë me klasa, një sesion mund të jetë i ndarë me muaj. Në qofse unë do shes një tre mujor, këtë tre mujor do të përcaktojë oraret, këtë tre mujor do të përcaktojë ditët e trajnimit dhe sa ditët trajnimit. Këto mund të bëjnë si parashitje. Të më thënë, këto shiten më përpara dhe më pas tine ke mundësine që ti ndjekësh. Kjo që po më thoni juve, që juve mund të shtyni seanca stërvitore, kjo do ishte, është shumë e mirë për individin, për të kursuer lek dhe për të shpenzuar ato lek në momentin që ati duhet. Kurse nga ana e benefiteve të tia, mund të pranoj për e 2 javë, po mbas 2 javëve gjithçka fillon dhe do krijojë probleme. Njerëzit që mundohen të zbatojnë në këto teknika, edhe në qoftë se shkojnë në plazha, apo në qoftë se kanë një diçka domethënë të cilat nuk i lejon, nuk është e vështirë të rinë në kontakt me trajnerin e tyre dhe të marrin një program të thjeshtë me lëvizje me peshë trupi. Këto janë zgjidhjet që sistemi bankar, niveli ekonomik mund të jenë disa gjëra domethënë të cilat i pengojnë njerëzit por nuk u duhet që në qoftë se fillojnë një program, duhet konsistencë. Sado që unë mund të jap 1000 mënyra dhe justifikime, në qoftë se ti i je angazhuar për të ndryshuar trupin tënd, kjo do doje kohë.
Vërtet. Ai që do merret me ty i duhet shumë kohë. Është është një fakt kur në një komunikim në rrjetet sociale, ku shpreva që do më duhen 48 orë deri në një javë për të dizajnuar një program. Mm. Dhe komentet pasuese dhe ishin trajner ose pretendonin të ishin trajner, ishin po pse po bën arkitekturë pallati. Domethënë që këtu i bie që njerëzit duhet të kuptojnë, një program i mirë dizajnuar do të kushtojë kohë, sepse ka marrë parasysh të gjitha elementet gjenetike dhe të gjitha faktorët individuale për një njeri. Juve në Elite Sporting Club ose të gjitha palestrat që krijojnë në grupe, që trajnojnë për grupe, juve keni zgjedhur ato ushtrime dhe juve alternoni dhe kombinoni ushtrimet në atë lloj mënyre që pjesa më e madhe e popullsisë, po jo 100%, të jetë e sigurt që po merr një mënyrë trajnimi e cila do të jetë shumë funksionale dhe në benefit të tyre. Dhe ti krijon modifikime, ashtu siç të thashonë që neve përdorim bicikletën apo makinën eliptike për ata që janë të dëmtuar ortopedikisht ose kanë dëmtime të ndryshme, ashtu fillon dhe juve. Juve keni një program strukturor ose një klasë ku shumica, ku rreth 80% e klientëve tuaj mund ta zbatojnë lehtësisht ose 90%, pa jo 10% që ti ke mundësi të japësh modifikimet e dura. Konsistenca është ajo që njerëzit duhet të kenë parasysh. Në qoftë se duan që të krijojnë ndryshime, kjo do të kërkojë të paktën 3 muaj. Në qoftë se do të shiteshin programe 3 mujore, kjo do të ishte një diçka fair, nuk e di si mund ta them ndryshe. Po drejt, kjo do të bënte e drejtë. Kjo do të ishte e drejtë. Kjo do të ishte gjë më e dur, edhe për klientin, por edhe për trajnerin. Dhe nuk u duhet të jetë që këto të shtyhen, duhet të një gjë e thjeshtë, domethënë, freezing membership ose ngrirja e një membershipi ka kosto në një palestër. Përse kjo është ngrirja, ku ti je përsëri antar, po ti nuk do ta përdorësh palestrën të rreth 2 muaj. Po më shumë normale, sepse neve mund të kemi grashta të zënë, të cilat në periudhën e lindjes së fëmijës së tyre kanë të pamundur për të filluar aktivitetin e tyre dhe më thelë të thashë. Edhe kjo është një sistem. Dhe këta individë paguajnë një shumë simbolike. Qa po shikojmë në sot e kësaj dite? Po shikojmë do me thëni që biznesi të kuret. Sepse jo palestra që pori me dyer mbyllura, i dyqani që pori me dyer të mbyllura, ty po të krijon një stres. Ke punojësit për të paguar, ke shumë... Këta paguajnë një shumë simbolike. Të paktën mundojnë që edhe kur bën këtë frizin membership ose ngrirjen e antarstimit në një palestër, kjo zbatoj si një teknikë kur ky person paguan një shumë modeste, e cila mbulon disa kosto të vogla. Edhe kjo mund të jetë një zgjidhje, e të cilën pronarët e palestrave mund të ndjekin. Zakonisht kontratat me palestrat mund të jenë me seanca, mund të jenë me një klasë, ashtu si që erdhët juve dhe zbatuat vetëm një klasë dhe paguat, kërë janë shumë të shtrejnëta, po një kontratë sa me i gjatë do këtë ullje. Ashtu dhe për trajnerët personale, sa më shumë seanca të ofrojnë, dhe sa më shumë seanca të blerë një klient, çmimi do vjetë në ullje. Kjo është një filozofi e thjeshtë, e ndikur nga kushdo. Po që klienti është baza, neve nuk ekzistojmë pa klientë, pavarësisht pasionit. Për trajnerët do t'ju thesh edhe një gjë. Në qoftë se shikoni që individët nuk u kanë atë tendencën për të erdhur për të më mirë ofroni një seancë falas dhe mos filloni të argjoni shumë prej kohës tuaj me një klient i cili nuk u ka qëllimin e mirë, pavarësisht pasionit tuaj për të ndryshuar muaj këta. E vërtet, e vërtet. Irvin, ne bisedën e kemi zgjatur më shumë se sa parashikimi, por... Uroj që mos i kemi mërzitur dëgjuesit,
Shpresoj që jo, sepse informacioni është i vlefshëm dhe është, siç thamë, bazuar në eksperiencë dhe në shkencë, kështu që edhe vjen falas tek ta, kështu që shpresoj që njerëzit ta vlerësojnë këtë informacion. Edhe unë si thash do vi prap në Quincy, do bëjmë një seancë atje. Shpresoj edhe ti kur të vish në Tiranë, të vish në Elite Sporting Club edhe të bëjmë një seancë. Absolutisht, po. Kam një listë me palestra, me studio që i ndjek. Kam një listë me profesionistë shqiptarë të cilët i ndjek vazhdimisht punën e tyre. Dhe vërtet ndihem mirë. Vërtet ndihem mirë, domethënë për ditë më thon një diçka. Për ditë ndihesh që njohuritë nuk u janë të mjaftueshme kur shikon çfarë teknika zbatojnë dhe sa funksionale janë. E vërtet. Të falenderoj shumë për kohën, edhe do mbahemi në kontakt për çdo gjë. Unë ju falenderoj. Të uroj suksese. Do ta vlerësoja shumë në qoftë se dëgjuesit do të dërgoni pyetje konkrete në çdo kohë, unë jam i gatshëm të përgjigjem, sidomos në komunikim me profesionist. Pa tjetër, ne do të nxjerrim podcastin besoj rreth fundit të kësaj jave dhe aty do të vëmë dhe kontaktet e tua të rrjeteve sociale dhe besoj personat e interesuar do t'ju kontaktojnë. Me kënaqësi. Shumë faleminderit Irvin, kalofsh mirë dhe qëndro shëndetshëm në këtë kohë çuditshme. Gjithashtu. Miropafshim. Miropafshim.